Gjykata e Shkodrës la në Burg 69-vjeçarin Bashkim Teli, i cili vrau gruan e tij Suzana Shemuni. Sipas të dhënave në seancën e gjyqit, i akuzuari ka shfaqur çrregullime gjatë dëshmisë së tij. Ai ka thënë se e ka vrarë gruan pasi ajo i kërkonte llogari për pensionin. Donte të dinte ku i shpenzoja lekët, mësohet të ka thënë në dëshminë e tij Bashkim Teli. Ky fakt duket se ka nervozuar 69-vjeçarin, i cili ka humbur kontrollin dhe më pas e ka qelluar gruan me çekiç. Kuptova vetëm pak minuta më vonë se ajo kishte humbur jetën dhe dola nga banesa, tha ai përpara trupit gjykues. Gjykata e Shkodrës vlersoi si të ligjshëm ndalimin e Bashkim Telit, si dhe vendosi masën e sigurisë arrest me burg pa afat.